ならならないならならないならならないならならない Risi, në ditët e nxehta plot xhek, kemi nevojë të freskohemi dhe një herë të argëtohemi. Ka një zgjidhje. Bar restoranti Pishina Landi në fshatin Klloboqisht, shumë afër qytetit të Dibrës, ju ofron këtë mundësi. Ma pyet, a ndjeve ndonjëherë? Me ne do të kaloni momente të paharuara, duke shijuar pijet freskuese, menu të begatshme dhe specialitet e vendi. Edhe për fëmijët tuaj ka një zgjidhje. Për post pishinës dedikuar vetëm për fëmijët, ju ofrojmë edhe këndin argëtues plot me lodra. Në orët e mbrëmjes ju do të keni rastin të argëtoheni me muzik live me këngëtar të njohur të estradës shqiptare. Një herit për të interesuarit posedojmë edhe hotel komod me plot rehati. Me ne do të mbeten kujtime të pashlyera. Po që se na vizitoni nuk do të zhgënjeheni dhe ju sigurojmë se sërish do të jeni në këtë mjedis që ju përkujton në një parajs në miniatur. Kontakt telefonat, celular 00355-68-46-58-218, 070-752-640 dhe telefon fix 00355-22-0596.